Përshëndetje shikues të nderuar, faleminderit që keni zgjedhur ekranin e Ora News për të ndjekur emisionin mjekësor Diagnozë, një emision i cili vjen tek ju çdo të shtunë në orën 17 me mua Freskida Milotin dhe sigurisht me personazhe të ndryshme, por është shumë e rëndësishme dhe ajo çfarë ne përcjellim në çdo të shtunë zërin e mjekut specialist të ftuar në studio. Unë kam neurologun doktorin Altin Kuqo. Faleminderit që keni zgjedhur të vini në emisionin tonë dhe të diskutoni në fakt për një temë shumë interesante dhe për të përcjellë informacionet e duhura në lidhje me Parkinsonin. Faleminderit. Do të flasim gjërësisht, unë do t'ju bëj pyetje pas pyetjesh dhe do ta nisim me pyetjen e parë për të ditur se çfarë është kjo sëmundje, çfarë është sëmundja e Parkinsonit. Sëmundja e Parkinsonit është një sëmundje e trurit, hyn atë që quhet sëmundje degenerative të trurit, është sëmundja e dytë më e madhe degenerative mbas demencës Alzheimer. Është një sëmundje e cila në thelb ka të bëjë me çrregullimin e lëvizjeve të vullnetshme. Ndryshe quhet edhe paraliza dridhëse, sepse besoj njerëzit e dinë që kur ka një dridhje, mendja gjithmonë ju shkon se mos kanë sëmundjen e Parkinsonit. Megjithatë, ky çrregullim lëvizjesh ka të bëjë jo aq me faktin e ushtrimit të lëvizjeve, e realizimit të lëvizjeve, sesa me finesën dhe saktësinë e realizimit të këtyre lëvizjeve. Është një sëmundje e cila në përgjithësi i takon moshës tretë, pra mbi 60 vjeç, dhe është një sëmundje me një karakter progresiv, të ngadalt, që me kalimin e viteve rëndohet dhe shenjat bëhen gjithmonë edhe më të theksuara. Gjithmonë është me dridhje, doktor? Me këto Jo, lëvizje? nuk është gjithmonë me dridhje. Cilat janë shenjat tipike? E përmenda sepse është një shenjë e cila bie lehtësisht në sy dhe njerëzit janë mësuar me të, madje aq janë të mësuar sa që për çdo dridhje thonë mos kam Parkinson, por që s'është e vërtetë. Dridhja është një nga shenjat, një nga simptomat. Është një dridhje me një karakter të veçantë, ndodh zakonisht kur personi është në qetësi dhe në momentin që do të kryejë një veprim, kjo dridhje zhduket, nuk ekziston më. Shenjat të tjera, simptomat të tjera kryesore të Parkinsonit është dhe rigiditeti ose ngurtësimi i muskujve. Gjë e cila sjell gjithashtu vështirësi në kryerjen e lëvizjeve, sidomos lëvizjeve timta. Ela vjen sëmundje me Parkinsonit dëmtohet shkrimi, nuk bëjnë dot lëvizje të tipit zbërthimin e kopsave, pra lëvizje me karakter fin. Dhe shenja e tretë madhore është ngadalësimi i lëvizjeve, ose siç e quajnë në gjuhën tonë mjekësore, bradikinezia. Pra këto janë, le të themi, këto janë tre shenjat kryesore të sëmundjes Parkinsonit. Doktor, cili është roli i dopaminës? Përsa i takon sëmundjes Parkinsonit, dopamina është substanca e cila mungon. Ka dy arsye që mungon dopamina. Një është si pasojë e paksimit të numrit të qelizave nervore të cilat e prodhojnë atë, pra prodhohet gjithmonë më pak. Dhe një arsye tjetër është dhe shkatrimi i qelizave të cilët e marrin dopaminën. Pra dopamina është një mediator i cili prodhohet nga disa neurone për të nxitur disa neurone të tjera. Pra dhe kur neuronet që e prodhojnë dopaminën paksohen, po dhe ato që duhet ta presin dopaminën, pra nxiten prej saj dhe ato shkatrohen dhe paksohen në numër, atëherë dopamina e humb efektin e saj dhe ky efekt i dopaminës sjell pikërisht këtë ngadalësim, të çrregullim të lëvizjeve dhe shenjat të tjera pastaj plus që do t'i diskutojmë më vonë. Doktor, çfarë ndodh nëse nuk kurohet? Pra cilat janë komplikacionet e kësaj sëmundje? Në qoftë se sëmundja nuk kurohet, pa diskutim ajo që ndodh është një jetë me një cilësi shumë të dobët për pacientin. Kurimi i sëmundjes Parkinsonit në thelb qëndron në medikamentet të cilat lehtësojnë këtë çrregullim të lëvizjeve që sjell sëmundja e Parkinsonit.
është një mjekim i cili në rast se pacienti është me morbus Parkinson, pra është sëmundje Parkinson, tipike, është shumë efikas. Pacienti mund të jetojë për vite me sëmundjen pa e prishur cilësinë e tij të jetës, pra duke qenë autosuficient, duke qenë i aftë për punë, për bërë një jetë normale, por që gjithsesi me kalimin e viteve, ky efekt fillon edhe bie, dhe sëmundja gjithsesi bën progresionin e saj pavarësisht trajtimit. Por në vitet e para është shumë e rëndësishëm. Çfarë formash Parkinsoni ka? Parkinsoni është një sëmundje, do të thënë është sëmundja e Parkinsonit. Pastaj me simptomat e ngjashme ka sëmundje të tjera që madje edhe ngatrohen me Parkinsonin dhe shpesh ne duhet të bëjmë atë që quhet diagnozë diferenciale, të cilat nuk janë Parkinson, kanë ecuri të ndryshme, kanë përgjigje të ndryshme ndaj terapisë, por që gjithsesi ngjajnë edhe shpeshherë ngatrohen. Dhe kjo bën që në një farë mënyrë edhe incidenca ose prevalenca e pacientëve me Parkinson të jetë pak më e rritur për shkak të kësaj diagnoze jo të saktë. Megjithatë, në atë çka është sëmundja e Parkinsonit, kemi Parkinsonin klasik, që është Parkinsoni që fillon mbi 60 vjeç. Kemi Parkinsonin e moshës së re. Sot fasha e pacientëve që mund të preken nga sëmundja e Parkinsonit është nga 20 vjeç deri në 60 vjeç. Si paraqitet situata në Shqipëri? Parkinsonin e moshës së re quajmë të gjithë Parkinsonin që fillon para moshës 50 vjeç. Kemi Parkinsonin i cili është familjar, pra ka një bazë gjenetike të mirë përcaktuar dhe kemi trashëgiminë. Kemi dhe një formë tjetër Parkinsoni i cili shoqërohet me një sëmundje tjetër degenerative, që është skleroza laterale amiotrofike, për cilën unë në fund të desha të doja, ose do desha një 5 minutë të thosha disa fjalë për këtë sëmundje degenerative, sepse... Po patjetër. Cilët janë shkaktarët që çojnë në këtë sëmundje? Në të vërtet, një shkak preciz nuk është se ka. Ajo çfarë mund të përmendim janë faktorë shpërthys të sëmundjes Parkinsonit. Pra nxitës, mund të themi. Ose faktor të riskut. Në shumicën e sëmundjeve degenerative, ajo që ka ndodhë në thelb është pikërisht një vdekje programuar i qelizës nervore, neuronit. Kur thuhet vdekje programuar, është një proces i cili fillon në mënyrë të vetëvetishme, pas një lloj shkaku, thuhet programuar sepse ndofta është e programuar gjenetikisht. Por ky proces i cili është i shpejt për qelizën, por i ngadalt sipas llojit të sëmundjes për tërësinë e trurit, çon atë që është shkatrim total i neuronit. Ky shkatrim vjen gradualisht, qelizë pas qelize, duke bërë të mundur dhe humbjen e shumë funksioneve cerebrale. Në rastin e Parkinsonit, preken kryesisht funksionet e lëvizjes. Doktor, cilët janë faktorët mjedisor që e shkaktojnë këtë sëmundje? Stili jetesës, gjendja emocionale, ndoshta? Pa diskutim, faktorë të cilët ndikojnë dhe nxisin sëmundjen e Parkinsonit janë trauma. Madje ka një lidhje goxha të ngushtë midis traumës së kokës dhe shfaqjes Parkinsonit. Rasti më tipik është bokseri me famë Cassius Clay ose Muhammad Ali. Muhammad Ali, po. Ka infeksionet të ndryshme, pra kemi shfaqjen ose shpërtimin e Parkinsonit pas infeksioneve të trurit, encefaliteve. Kemi ekspozimin ndaj pesticideve, toksinave të ndryshme. Faktor ambiental, le të themi. Faktor ambiental, po. Dhe faktorët të tjerë riskant janë stresi, inflamacioni dhe predispozita gjenetike, gjithsesi ngelet. Kjo është e para, kryesor, është faktori kryesor. Si diagnostikohet, doktor? Diagnoza e Parkinsonit është një diagnozë qartësisht klinike. Pra është mjeku që vendos, nuk ka ekzaminime të cilat të tregojnë nëse një person vuan apo jo nga Parkinsoni. Dhe për të vendosur diagnozën, këta mshenjat tipike janë ato tre që përmendëm në fillim, pra tremori ose dridhja,
ngurtësimi i muskujve, rigiditeti, ngadalësimi i lëvizjeve, ose bradikinezia, çrregullimet e posturës, pra qëndrimi drejt, sëmundjet me Parkinson ka një posturë karakteristike, gjysmë të përkulur, ka një ecje karakteristike, janë persona të cilët kanë probleme me ekuilibrin, rrëzohen dhe shenja të tjera. Pastaj shenjat të mëvonshme të Parkinsonit, pa diskutim janë depresioni, sëmundjet me Parkinson bëjnë shumë më tepër depresion se sa populata normale. Janë çrregullime psikotike, i themi ne, pra shfaqja e halucinacioneve, diluzioneve, memoria, demenca. Të gjitha këto pastaj shkaktohen nga vetë Parkinsoni. Po, këto janë një reakcion zinxhir që vjen me kalimin e kohës. Doktor, do doja të ndaleshim tashmë tek trajtimi efikas i Parkinsonit. Por para se të ndalemi dhe të zgjerojmë trajtimin e kësaj sëmundje, do të bëja pyetjen pse rekomandohet me agonist të dopaminës fillimisht terapia? Trajtimi i Parkinsonit, duke qenë se nga pikpamja e shkaktarit ose e fizpatologjisë, sëmundja është e qartë, pra dihet që kemi paksim të dopaminës, dhe trajtimi do të bëhet duke dhënë pikërisht këtë element që mungon, pra dopaminën, në formën e levodopës, ose duke rritur sasinë e dopaminës në formën e agonistëve të levodopës. Pas kalohet në... Ka mendime të ndryshme, ka teori që mendojnë që në fillim duhet filluar mjekimi me dopamin, pra me levodopa, ndërkohë që disa të tjerë mendojnë që duhet më përpara të fillohet me agonistët të levodopës. Kjo pikërisht për faktin sepse për të kursyer sa më tepër receptor të dopaminës. Çka do të thotë që në qoftë se truri jon prodhon një sasi gjithsesi të pakët të levodopës, të dopaminës, ne duke dhënë dopamin nga jashtë, asnjëherë nuk arrim do të kontrollojmë se sa është niveli dopaminës në gjak, dhe asnjëherë nuk arrim do të kontrollojmë nëse ky nivel dopamine i bllokon të gjithë receptorët apo jo. Dhe në qoftë se këta receptorë bllokohen, pastaj dopamina që ne japim në vazhdimsi nuk ka më ku të veprojë. Kështu që pikërisht për të ruajtur këta receptorë të levodopës ose të dopaminës, shpeshherë këshillohet, sidomos në Parkinsonin e moshës së re, të fillohet trajtimi me agonistët e dopaminës. Doktor, ne do të kemi një material të përgatitur dhe do rikthehemi sërish në studio. Ndjekim së bashku. Mjeku i cili dha emrin sëmundjes së Parkinsonit ishte Dr. James Parkinson. Dr. James Parkinson u lind në Londër më 11 prill në vitin 1755. Ndërsa në vitin 1817, ai botoi librin e tij në të cilin përshkruan sëmundjen si entitet të veçantë ndër sëmundjet e tjera. 4 dekada më vonë ishte Charcot i cili ju referua sëmundjes me emrin Parkinson. Tulipani është simboli i sëmundjes së Parkinsonit i njohur në të gjithë botën dhe nga të gjitha organizatat në mbështetje të sëmundjes. Historia e tulipanit të Dr. James Parkinsonit nisi në vitin 1980 në Holand, kur Van der Wereld, një Gjerman i cili vuante nga sëmundja e Parkinsonit, i dha emrin e Dr. James Parkinson, tulipani të kuq me të bardhë që kishte kultivuar vetë. Në 11 prill të vitit 2005, tulipani i kuq u lançua si simboli botëror i sëmundjes së Parkinsonit në konferencën e Luksemburgut. Një 11 prilli, dita e lindjes së doktorit, që i dha emrin sëmundjes, është dita botërore e sëmundjes së Parkinsonit. Pas materialit të përgatitur, ne jemi rikthyer sërish në studio dhe do të vijojmë bisedën tonë me doktorin. Kemi të ftuar neurologun Altin Kuqo.
Doktor, ne përpara se të bëjmë përmbylljen e bisedës sonë, besoj keni diçka për të shtuar, apo jo? Jo, përfitoj nga rasti që duke qenë se po flasim për sëmundjen e Parkinsonit, që është një nga sëmundjet përfaqësuese të sëmundjeve neurodegenerative, që është një grup i madh sëmundjesh, do desha të cekja edhe një sëmundje paksa të veçantë, të rrallë, që është skleroza laterale amiotrofike. Është një sëmundje e cila në vetvete ka të bëjë me muskujt dhe me nervat, dhe është një sëmundje edhe kjo progresive, me një ecuri të shpejt, duke sjell fillimisht dobësinë e muskujve të ansive, dobësinë e muskujve të gëlltitjes, të folurit, dhe më pas vështirësinë e muskujve të frymarrjes. Të gjitha këto janë muskuj të cilat luajnë një rol shumë të rëndësishëm në jetën tonë përditshme, pra muskujt e gjymtyrëve ne jemi njerëz aktiv. E folura dhe gëlltitja ndihmojnë për ushqyerjen dhe për komunikimin, dhe me muskujt e frymarrjes ne marrim frym, pra janë muskujt thelbësor për jetën. Kjo është një sëmundje që po ashtu si Parkinsoni nuk është se ka një shkak të njohur. Të mirë fillt. Pa diskutim, në 10% të SLA-ve dihet që arsyeja është gjenetike, por 90% janë sporadike, pra të filluara të rastit. Tek SLA-ja gjenetike është dhe shoqërimi i sklerozës laterale amiotrofike, ose SLA-s shkurt, me Parkinsonin. Dua ta cek sepse pa diskutim sëmundja e Parkinsonit është shumë herë më e përhapur dhe më gjerë në popullat. Sa që thuhet në popullatën mbi 60 vjeç, 1% e saj vuan me Parkinson. SLA-ja prek mosha shumë më të reja. Këtu jemi tek diagnoza dhe diferenciale. Moshat 30 vjeç, 40 vjeç, mosha aktive për punë, dhe ecuria e sklerozës laterale amiotrofike është shumë herë më e shpejtë se sa e Parkinsonit, dhe përfundimi është vdekja e pashmangshme, sepse duke paralizuar muskujt e frymarrjes, pacienti kuptohet që nuk mund të kryejë më funksionet jetike dhe vdes. Është një sëmundje progresive dhe për fat keq deri më sot bota nuk ka një kur për ta trajtuar sklerozën laterale amiotrofike, përveç se kujdesit që duhet të ushtrohet ndaj pacientit në mënyrë që këto funksione jetike të suportohen në maksimum dhe për të pasur një vuajtje sa më të vogël, sa më të lehtë. Është një sëmundje e cila shpeshherë neglizhohet, shpeshherë shenjat ngatrohen me sëmundje të tjera, dhe kur vendoset diagnoza, njerëzit duke ditur që është një sëmundje që është e pashërueshme, nuk para kushtojnë vëmendje shërbimit dhe kujdesit shëndetësor. Çfarë mund t'i themi në këtë rast? Në këtë rast, unë do t'i thosha që të gjithë personat cilët ndjejnë vështirësi në lëvizje, ndjejnë tharje të muskujve, ndjejnë lëvizje të pa vullnetshme të muskujve, të ekzaminojnë, të diagnostikohen, të kartelizohen dhe me siguri dhe ndihma do të jetë shumë më e lehtë. Doktor, unë ju falenderoj për bisedën. Faleminderit ju. Faleminderit që ishit në Diagnozë. Unë ju kujtoj se emisioni jonë vazhdon dhe do të kemi të tjerë të ftuar.